Ne, si që paralemruam edhe në fillim të misionit, bashk, shto me kuzhinjerin, me ekipin ton, do të kemi një lidhje direkte, cilën do të realizoj kolegja jona, Fërdita Duraku, dhe ne sigurisht do t'japim detajet, edhe ajo, do t'na jap gjitha detajet, se për çfarë po realizohet kjo lidhje direkte, por nuk e kemi a Fërditën. Dita, po bukur, po dukesh, mirë mëngjesi, Dita! Mirë mëngjesi, mbas ata që janë zhuar vonë, por dikush është zhuar pak më herët. Jemi në prag të mesditës, apo jo, Granit? Po, në prag. Po ne që jemi zhuar, që është nga ora 6-7, kemi arruar kur ka qenë mëngjes. Definitivisht. Si e sot Fërdita, me si të kemi? Mirë shumë, e aq më mirë kur jam në një mjedis që vërtet është interesant. Jemi pra në bunkerin, apo ish strejmorën këtu në lagjën Bregu i Djelit, që tashmë është këthyër në një qendër të muzikës alternative, ku të rinjët shumë mirë e gjenë vetë. Dhe sigurisht që këtu, në këtë orë, nuk takuam artist të cilët implementojnë artin e tyre, por takuam Arber Selmanin, i cili është nga organizata Defi Them, dhe do të na jepë detaje rreth këti bunkeri dhe aktiviteteve që organizohen në këto mjedise vërtet shumë të veçanta. Përshëndetje, Arber. Përshëndetje, mirë se keni arë në Defi Them. Dhe këtu në Defi Them jemi pra bashkë me Arberin për të na shpjeguar, Arber, se për çfarë karakterizohet tash kjo ish strejmore ku është këthyrë një qendër arti të muzikës alternative. Falim dirët shumë, mirë se veni, se e patëm një farë drame të vogël në gjetje në lokacionit, na jemi në Bregun e Djelit, po, ashtu që shë tha Fërdita këtu, ka qenë një bunker, një strehimore, mirë po tash ka disa ko në vitin e fundit e kemi marë ne si Defi Them. Defi Them është një qendër alternative kulturore, por e ndarë në 2-3 shtylla, e përmende që ka dhe artist, e kemi një studio muzikore, në të cilin vine dhe inqezojnë artin e tyre, muzikën e tyre plët bende, e kemi edhe hapsirën brenda, ku zhvillojmë aktivitete, edhe kjo këtu ku jemi tash është faktikisht mbrëmjeve, kur kemi në gjarje, kjo pjesë është shumë e këndshme, po shien muralet, grafite, dhe më thonë është shumë artistike, këtu kemi, normalisht shkëmbejmë përvoja tona, rrim, flasim, kush pin cigare, del pin cigare jashtë, edhe kjo hapsirë, faktikisht është interesant me tregu që unë jam rritë në këtë lagje, tash punoj në Defi Them, por unë jam rritë në këtë lagje edhe di që shka qenë ma përpara. Tash është këthy, krejt kjo pjesë në një vend shumë të bukur artistik. Kemi edhe kurse për ndryshe, i kemi kurset pianos, kemi kurset instrumente ndryshme, kemi kurset të zërit, vocal coaches, kështu që shumë gjana pëndodhin këtyre ditve, edhe e keni gjetë në shtani një moment për gjatë të dur për marë në Defi Them. Po pra, erdhëm në Defi Them, sepse veçanërisht pra këto ditë si që përmende, kanë qenë ditë vërtet me plot aktivitete të natyrave të ndryshme. Mund në i përmendësh disa nga to që konsideron që kanë qenë më të veçantat nga shumë ato që janë bajtur këto ditë? Në këtë vitin e fundit, realisht, në Defi Them ka pasë shumë ngjarje, unë si Arber tash jam më i ri në Defi Them, por i kam për cilë si një spektator, si audiencë. Kove të fundit i kemi 2-3 ngjarje të cila do të vinë së shpejti, bashkëpunime tona janë gjithmonë jo veç me artist, po edhe me organizata, edhe me ambasada, edhe me aktor të ndryshëm. Për shembull, një prej ngjarjeve të fundit që i kemi pas ka qenë Art is Dead, një organizim rreth inteligjencës artificiale, tashmë po e dim që inteligjenca artificiale është një temë bajagje aktuale, edhe s'kemi ka me ikë, kështu që i kemi pas një ngjarje një ditore për inteligjencën artificiale. Tash do të kemi me datë 31, dhe më thonë nesër mbrëma, do të kemi një koncert të një grupi zviceran, ndërsa me datën 2 do të kemi disa grupe që vinë nga Shqipëria, për edhe disa grupe nga Kosova, dhe disa koncertet të tjera. Njerëzit mundet me na gjetë në rrjetet sociale, në Instagram, në Facebook, për më informu për gjithë shka që ne i bëjmë, për gjithë aktivitetet, sepse jemi gogja në rrjetet sociale i informu njerëzit për atë që ka pëndodhë.
Për ndryshe, normalisht, gjitha ata që dëshirojnë me na për cilë munden, sepse kemi edhe shkollën e muzikës e përmenda, me disa mësues fantastik, me disa ligjërues fantastik, e në ndërko, veç sa kemi zhvillu edhe një revist për ata që nuk e kam, pa? Desha të të them, qëfar ju ka tek? Na u ka tek. Pikrisht prej që saj që puna tekët me bo diqka, dhe më kepi bojmë edhe një revist, 6 faqe, që e ka emrin tek, ka ndalë 2 numra i treti, po gatuhet edhe do del sot. Kështu që është një revist alternative, shumë e këndshme që punohet prej neve, prej komptarit i lirit, prej kolegve tonë që i kemi këtu. Shitet 1 euro është shumë simbolike, nuk kemi dashtë me dhonë faktikisht falas, kemi thonë, okej, okay, ja vlen një diçka printume me që ne afërdit vujmë prej printimit, nuk kemi shumë gjana që po printohen shumë revista. Kështu që teka i ka 2 numra deri tash, edhe gjindet në disa lokacione në kryeqytet, po prapë se prapë njëra më e mirë për me shiju magjin e DeFi Them është për njerëzit që vinë këtu në brek të djelit, edhe munden me ardhë, me na vizitu, me ardhë me u bo pjesë shkollës, vinë print vazhdimisht dhe i bim fëmijët këtu në shkollë, dhe faktikisht synimi jonë është edhe edukimi përmes muzikës, po tash edhe përmes aktiviteteve tona, cilat kanë me qenë shumë ta ashtu që shë tha edhe ti, edhe gjatë verës, por edhe... Ka një verë në gjeshur me aktivitete? Faktikisht, nesër e kemi 1, me datë 2 kemi aktivitet, me datë 10 kemi koncert, kemi me pas në gjarjet të ndryshme, po punohet edhe në panele, diskutimi, për ndryshe, tash e përmende, keni arë në një ko, baradite është maj qetë DeFi Themi për orës 2-3, veç aktivizohet, vinë artistët, vinë gjirojnë, inqizojnë në studio në inqizimet që e kemi, edhe qajo, mas ditja është koha, kur faktikisht vje dhe unë vim krejta dhe e zhvillojmë aktivitetin tonë. Dhe sigurisht shikuesit mund thonë që po e përmendin mjedisin e shumë të veçantë, DeFi Them, por nuk po futen brenda, ne rezikojmë, nëse hym brenda, rezikojmë të na ikë sinjali, sepse është bunker dhe mund të mos të përtojnë valet dhe rritek... Mundet me qenë pak problem puna e valve, se e kemi provu edhe ma erët, po duhet të adini që jemi faktikisht në në tokë. Kështu që gjithmon shpesh kemi edhe na problemet vogla me internetin, po pa tjetër na mundemi me ji, nëse regjia na të regën dëri ku mundemi me shku, është okej, edhe mundem pak mi zbulu ndështë apri filimit të DeFi Themit, dhe në ndërkohë nëse kemi problem... Duhet t'i bëjmë edhe dy pyetje këtu jashtë, t'jemi të sigur që po marrin përgjigje dhe po shkon deri tek shikuesit. Duhet të mbetëm edhe pak tek revista teke. Numrin e dytë unë shpletova pak sa në formë elektronike, por i treti, mund na thuash se çfarë përmbajtje do të ketë? Po, revista Tek nuk do të ketë vazhdimisht tematik, në këto dy numrat e parë ka qenë tematike, por nuk do të ketë patjetër tematik. Momentalisht jemi të e bo numrin e tretë që mirët me festivalet, jo veç festivale në Kosovë, por festivale gjithandej në përbot. Revista Tek është kozhan i farë rebelizmi, na e kemi bo pa dashtë me qenë konvencional një farë forme të përshtatshëm për krejtë, së është e pa mundur me i plëcu krejt apetitet e njerëzë, sidomos ata që kanë qef gjana të shtypuna. Tash nëse kemi ku, kemi mi, kom ja është tregu pak tekën, po bëhet gati numri i tret, dhe po bëhet gati një redaksi, sepse na nuk mundemi, normalisht kemi edhe angazhimet të tjera, qërë përshini, faktikisht e brenda kemi bajagi hapsire, po duhet me i menagju të gjithat, por po është një farë ideje me u bo edhe një redaksi në cilën munden njerëzit e caktu me ardhe me shkru për gjithë numrat e tekës, po shpërndahet, janë disa ide me u bo revistën tonë edhe më të madhe, por me gjitha të edhe kjo është një projekt i vogël, sepse na kemi shumë fëmi, shumë sus, shumë gjirime, inqizime që ndodhen gjatë ditës, kështu që po mundohem edhe tekën me pasi një projekt që na e dojmë shumë, realisht e dojmë shumë, po ka me qenje gjatë, pa tjetër. Im të depërtojnë valët, pra atë në ndalojnë dhe mbesim në atë mjedis, për ndryshe tashmë prash jemi në hyrje të bunkerit apo ish strejmorës tu në brejk të djelit, që tashmë është shëndruar në diçka krejtësisht tjetër, dhe po funksionon shumë mirë, sigurisht. Po, kjo është fillimi i DeFi Them, edhe është ajo... është ai muri, më falni, është ai muri kreativ që ne kemi bo me projekte të ndryshme, me botime tona të DeFi Them edhe me krejt projekte në cilat ne kemi ndihmu, kështu që kushdo që vjen e ka një farë fillimi këtu në këtë murin kreativ që po i themi na.
Njëjtë është edhe këtu, e sheni kemi të stikersat të ndryshëm edhe kauzat cilat ne, cilave ne ju shkojmë mbrapa. Ndërsa këtu fillon, faktikisht, pjesa kryesore dhe pjesa e vërtet e DeFi Dhemit. Këtu e kemi studio në incizimet, po, momentalisht nuk është askush se vinë ma vonë. Po, në atë studio të incizimet, po vinë plot muzikant, po incizojmë projektet e tyne, jemi shumë me faqë që kemi njerët që po vinë, jemi shumë me faqë që kemi aparaturën e mirë, kështu që i ftoj këngëtarët, grupet artistët që kanë qef me incizu, veçlet në shkruin edhe ne jemi të hapën për bashkëpunim, pa tjetër. Edhe tash, kur thonë jeni të hapër për bashkëpunim, linë pyetja në mënyrë të natyrshme, pagesat si që ndrojnë, duhet paguajnë për gjiruar këtu, apo edhe të futemi mbrenda? Po, hajde. Është erët pak, shpresoj të kemi dritën e mjaftueshme dhe duket që e kemi dritën e mjaftueshme dhe nëse jemi mirë tekën që përmendëm më herët e kemi këtu, i kemi një dy numra të tekës. Ky është bari i DeFi Them. DeFi Them funksionon prej orës 10-11 paradite, kështu që njerëzit mundën edhe marrë me shoqëru, marrë me punu, marrë me pi diçka. Ndoshta se kisha bisedu shumë punën e pagesave, me që edhe ato dalojnë shpesh kemi oferta të ndryshme nëse vjen. Nuk është që është pa pagesë, domethënë ta kemi. Jo, janë gjithë interesuarit ta kanë parasysh, ka një pagesë që duhet. Është një pagesë simbolike, po, është një pagesë simbolike, por e cila mendoj unë që ja vlen, sidomos me që na ton ditën kemi prind këtu që vinë me fëmijë dhe po gëzohem shumë që prindë ka kuptuar që duhet fëmijët e tyre me i çu në një aktivitet çfarë do lëshëm. Kështu që ata vinë këtu e shohin, nëse ju pëlqen piano, shkojnë në piano, nëse ju pëlqen në tjetër instrument, shkojnë në tjetër instrument, nëse fëmia ju i ka një afinitet për këndim, vinë këtu e provojnë zërimin edhe më pas të shohim se çysh po shkon. Edhe kjo është pjesa kryesore. Po shpresoj që kemë pas val. Unë po i paralemroj edhe njëherë, apo po ju kërkoj kolegëve të mi Ridës edhe Granitit në studio, që nëse kemi probleme, letë në lajmrojnë, që të dim ku të ndalojmë, edhe pse jemi duke ju afruar.